Në fakt, kjo çështje me sa kemi parë dhe nga mediat në Kosovë, duket se Albin Kurti është vazhdimisht ishte njëstruar dhe nga opozita. Sigurisht çdo opozit në botë do të gjejë momentet të dobta, le të themi, për një kryeministër, aq më tepër për premtimet të cilat ai veti ka bërë sikur është asociacioni. Ju e shihni Albin Kurti në pozita të përshtatshme, të favorshme për momentin? Mund t'i kushtoj asociacioni Albin Kurtit postin e tij? Nuk besoj që mund të arrëzoj një marrëveshje e tillë, sepse në fund të fundit votuesit janë ata që vendosin se kush do të qëndrojë apo jo në pushtet. Kjo është e mira e demokracisë. E dyta, neve nuk kemi një opozitë të fortë çfarë kishim në të kaluarën. Kemi një opozitë e cila në të kaluarën ka qenë pjesë e dialogut dhe këto marrëveshje janë rezultati asaj opozite. Dhe e treta, kemi një opozitë e cila ka dhënë mbështetje të plotë për dialogun dhe për ta finalizuar marrëveshjen sa më parë. Opozita jonë aktuale që ka duhet bëjë është që duhet ta kontrollojë më mirë kryeministrin në përmes formave parlamentare, që ai mos gaboj nëse ai arrin të arrijë një marrëveshje për asociacionin, që çfarë do lloj marrëveshje që mund të arrijë, ajo duhet të jetë në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe natyrisht mos cenojë rëndë rendin kushtetues dhe juridik të Republikës së Kosovës. Pastaj sovrani, siç i themi ne në Kosovë, votuesit do të mund të gjykojnë kryeministin Kurti se a bëri mirë apo jo kur ai e arriti marrëveshjen, por një gjë e di është se të gjithë ja kemi kërkuar që ai duhet të hyjë në dialog. Dhe tashmë ai kur hyri në dialog, të gjithë po i themi pse hyri në dialog. Pak duket jo e sinqert, por kjo është ndoshta politika... sepse ishte mësuar populli i Kosovës, ishte mësuar me Albin Kurtin që kishte një politikë më të fortë që nuk lëshonte lehtësisht pe ndaj Serbisë. Po, shqecimet e kryeministit Kurti në atë kohë si lider opozitor kanë qenë që asociacioni është një mekanizëm i cili do ta dëmtojë rendin kushtetues, do ta prish sistemin unitar të Republikës e po ashtu do t'i jap kompetenca ekzekutive sërbëve të Kosovës të koncentruar në një organizatë të tillë siç është asociacioni. Andaj ai tashmë ka një vendim gjykate kushtetuese, nuk ka nevojë të friksohet dhe duhet të ulet dhe të flasë për atë vendim, dhe natyrisht nëse ka ide të re, ide shtesë, se si do duke ai në të ardhmen, ai mund të imponojë, për këtë arsye është kryeministër, është lider, dhe liderët nuk janë vetëm për vendime të mira ose pozitive, por janë edhe për vendime të rënda kur kërkohet në të mirë të shtetit, dhe këtë po e them sepse tashmë jemi në një vit gjeopolitik ku edhe Serbia ka problemet e saj në gjeopolitikën dhe politikën e jashtme, sidomos me Federatën Ruse, andaj neve duhet jemi të përgjeshëm dhe në këtë drejtim edhe kjo ftesa ambasadës amerikane në Prishtinë që ftoi liderët e partive politike dhe shoqërisë civile për të diskutuar për asociacionin në fund të këtij muaji, mendoj që është në këtë frym në mënyrë që të krijojmë një kohezion nacional për të adresuar çështjen e asociacionit. Neve na duhet një çartësi nga kryeministri dhe do duhej që ai të dilte në publik ose në parlament dhe tregonte sakt se a është interesuar për një marrëveshje të tillë dhe nëse po, si e sheh ai atë marrëveshje ndryshe nga ajo marrëveshja kaluar.